Një musliman në Britaninë e Madhe theri për vdekje një prostitut pasi e kishte paralajmëruar disa herë që të mos punonte pranë xhamisë. Pas krimit të kryer Farah Shah, 21 vjeç u dënua me burgim të porrëshëm për krimin e rënd. Ai e vrau rumunin Marina Popa, e cila kishte vetëm 3 javë që kishte mbërritur në Britaninë e Madhe. Prostituta është të zënë, po përpi që të fiton dhe para për familjën e saj. Kamerat e siguristë kanë fiksuar edhe momentin e konfliktit, ndërsa Shaka pretenduar fillimisht se e kishtë engatoruar me një person tjetër.